shkruan Kimete Berisha. Të shkosh në Durrës për fundjavësh njësoj si të shkosh të lahesh në Ibër nëse ta mban. Njësoj si të shkosh në Mitrovicë, në Prizren, kudo në Kosovë. A kemi thënë që jemi një, për nime jemi një, e jo veç për festa. Në Shqipëri nuk është Sallamadi, nuk ka mbetur Shqipëria shkret, nuk është nana e rrezikut. Edhe atje ka masa kundër pandemisë dhe po vaksinohet popullata si askund në rajon. Edhe numri i të infektuarve është më i vogël se në Kosovë. Të ishte për tu ankuar, Shqipëria do të ankohej. Nuk njoh vend që anohet e vajton pa pushuar më shumë se Shqipëria. Janë mjeshtër kesave dhe vajt. Edhe masat që merren kundër COVID-19 duhet të bëhen sipas karaktereve kombëtare. Shqiptarët si karakter kanë nevojë për disiplinë dhe kufizime më të rrepta se gjermanët për shembull, sepse ne jemi popull simbol i kënaqësisë. Për shqiptarin heshtja, distanca dhe qetësia janë sinonime të letargjisë dhe vdekjes. E gjernani një herë mësohet të rrije, të bëhet shok me veten dhe pastaj me të tjerët. Ne me veten zdim të bëhemi shok, s'na kanë mësuar të rrim veç me veten, se e tranoheni prej vetes. Shastisemi prej vetmisë. Prandaj e keq përdorim lirinë, sepse gjithmonë kënaqësia është më e shishme se liria. Liria nuk të bën të lumtur, nuk je i lumtur veç pse je i lirë. Pa u kënaqë s'bën. Pa e kaluar kufirin nuk kënaqet shqiptari, cili ndo kufi. Shënim. Fajtorët kryesor për shturjen dhe daljen nga kontrolli të situatës me COVID-19 është Abdullah Hoti dhe Qai Klokoqi. Hoti që i ka liruar masat, si të ishte hasmi më i madh i shqiptarëve, dhe ai tjetri që ka lejuar të mbahen ziafete nëpër kafe, që kanë qenë burimi më i madh i infeksionit. Sot kisha filluar hetimin ndaj tyre, por s'kam kohë. Se po shkoj me pi një kafe në Tiranë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.